Jean. Po në fundit hëmë nga ka shvillim, dhe më thonë, shëshin e stavë. Por është një problem, unë e shohë se qdo, dhe më thonë, qdo shkencë i ka ato kriterët e vetë studimi. Por, kur njeri him një islam, pa. Shemë dhe se islamizohet, to tine kriterëve nuk ku përmbahë. Shemë si mund të arje deri të lidhe, dhe më thonë, me mushidi. Se është një problematik, pa. Se për të botë doktor, duhet ka të një shkallet të mësimit të studimit. Po në islam kjo është e kundër, jo në islam, po të muslimat kjo është e kundër. Kur hejnë në islam, me ndonë se ka rrit, ka lezur dhe në libra, apo ka rrit për në shkallet. Dhe u krej pola, ma. Në të rrej, se dhe u krej pola, me ndonë që vetë të zjetë ato problemet. Kjo është edhe, si do posë edhe me qështë të fikur. Pa. Shumë e pak të shkër, interesim. Dhe me tonë lidhja me hoqë, në përmëshirë në sirë cekër. Po, kur ta shof apo në gjendjat, apo pasimin e shpirtit, kjo nuk është hiqën prezent. As pa, pa. E, një ilustrim shkurtit, si mund të më thonë të arrije, deri të lidhja me një hoqë? Me, pa, me mushindi. Kjo do më thonë, normal, nisen duke i praktiku farzat. Duke i praktiku farzat. Pra, ne për njeriut nuk mund të kërkojmë një gjatë të tilë me njëherë. Me shkallë. Shkallë, shkallë. Si e kina përdojë shpesherë dhe më thonë, islami është e si një palë shkallë. Edhe me kamzat e veta, shkalla ka kamza. Nuk bënej, në fillim është poshto, e ndes e ka vu kamban të shkalla, të kamza e parë, e shkallës, edhe e donë 10 kamzat i kaloje. Edhe, normal se, atër do të bjerë në humë. Ndi, po shë dhe të bojë, gradualisht. Prej ku i nisena? Asë njëherë nuk bënd të nisena prej asaj që është e preferuar, di? Me ndojtë më thënë dispozitat. Po prej asaj që është e obliguar. Do me thënë me fjallë qera, nisena prej farzit. Atë që e kemi farz. Pas farzit, sunetet. Jo vetëm namaz, po çdo gjë. Na etash këto ti bën. Pastaj në mustahabet. E jo të bëhet për atyre që për fat keq i shohëm ne. Kur e kapën islamin, edhe çdo gjë që shef do të thon kundër islamit diçka për shembull që nuk përputhet me normat islame, don kështu tash dukje. Pa me ditë kur duhet, si duhet, mënira të më thonë se si venjë drejta jo, i kiri pa. A dhe me pa për shemë ndo njoni se aj bje fjale, shemë. Kohë e namazit është, a dhe qka bon, është e në rrugë për shemë. A thot, ki duhet mbitat, ki kësho është, si si venjë turp, edhe i ketë qatë. Pse euforik? Do me thonë, nuk duhet të bëhëna muslimon euforik. E muslimon euforik, kush është? A i cili, do me thonë, në kamëzën e parën, ndë kamën ndoshta se ka vu, po a i të temi e ka vu, edhe donë edhe për vetën e vetë, pa edhe për të tjetë, për të tjerët më shumë donë. Ti kënë kompletu të gjitha kamëzët, në altë tjesa atje. Kjo nuk është e preferuar se i kemi pa. Gjdo kusht që ka qenë kështë do më dhe një eufori i ka pas, normal e nuk shkon gjatë. Për këte kësha fjallë që parë, edhe kjo është në cizë. Pa, normal. Për shumë rezikshme, kërë e pa, normal. Me ndonë se i devot që... E, edhe u kërë i puna. Jo. Këtu e kështë fjallë, në regu. E, tash, për qëka duhet? Jo e dini për shembol, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam edhe shokve të ti të cilët i ka tërgu për shembol në për davet po edhe ajetet për shembol të cilët zbritni në meke që thëshin ma te për më thënë në besim të therish njëri jun besim, tja forcojsh besimin e jo
ta këshilluish që aj edhe gjera dhe më thënë matë preferuara që janë në islam të i banaj më njerë. Më njerë. Ajo është pa problema shte. Po qka? Me vëdije. Dal nga dal, dal nga dal, dal nga dal. Edhe vind të rita ajo. Pasi, pra, si që dhe thot hadithi kutësi, njeri ju thot fal farzin. Robi i me fal farzin, ashto? E aj, nëse e vazhdon, edhe i vullnetarët fillon të falje, aj bëhet i dashurin. I dashurin bëhet. Pastaj, du më thonë, i tregon këso hadithe, ati njeri ju, të po, në gjashme për shembull, edhe gradualisht, thot, vëjnë dirit ajo që, nëse vazhdonaj, sa më tepër, ama gradualisht, atër vëjnë dirit ajo që, aj bëhet shikimi im. Jo dini atë hadithin, do më thonë, bëhet, ka shiqon aj, aj person, ka shiqon, atë që lëshohet rahmeti Allahu Gjeleshanu. Bëhet i pranushëm e personet e të njerëzit, do më thonë, bëhet daveqë i mirë, thyrës i mirë, edhe kështu me rafë. Do me thonë, ne e pa tjetër duhet gradualisht. Shkëm. A dhe për jamere sërë Allah vërë sërëm, në thot neve, apo shokve të ti, kur ka shku për davet, thot, besh shira, walatu në fira, jes shira, walatu as shira, besh shira, o ju dit, i ka dërgu dit, persona. Kur shkoni atje, më tepër do të mereni me përgëzimet që i ka përgatitur Allahu Xhaleshanuhu për njerëzit besimtar që e besojnë Allahu. E jo, fjalët do më thonë që i largojnë ato nga feja. A me ti shka kone be, kafir kone be, babajt kafir o be, qka bënd të nuk, me atë bëbën tënë? Së kam me kërshë. Po, po marë për asit, po edhe atë për gjëre sekundari, i thu. Ashto? Ose të njajshme, jo. Letu në fira. Asë njëherë mos fol një gjera që ato të të largohen nga islami. Jo të thu është babës, ka këto për shemë njërës të cilët, prindve të tine u thonë kafira. Pse ai për shembull nuk falen vazhdimisht ajo. Tamë gabim i madh. Gjëna të qartë mundot, apo edhe nuk ka nevojë babas ti thua ftir. Ajo nuk bën, ju e dini. Wala taqul lahumu uff. Ka metoda si. Ka pastaj yesira. Lehtësonja islamin, lehtësonja. Domethënë tregonja të lehtë. Mos e tregoni verzionin ekstrem. Verzionin ekstrem. Një sira. Brenda asaj kornizës që e ka saktu Allah në shonë, arse e, mundet të më thënë letë të tregush. Jo, të bësh halalin haram, haramin halal. Jo. Po brenda kornizës. Adhe një sira, ula tu asira dhe mos e rëndoni. Mo të tregush para njerëzë në islamin, në më thënë, kretë obligime, në më thënë, kretë ngarkesa, rëndime, nuk ka në këtë dënjo, për shemëll, knajtësi, nuk duhet që qohet, për shemëll, dënjoja, nuk duhet punohet ashtepër, këtë qapë, nuk duhet qësëm biseta, jo. Prandaj, ma e mira që është, ma e mira është mesatarja. Ju edhe dini, u këmë dërgu, adhe u këmë bë, unë juve qka një popull mesatarë, më thënë, djetarët kërë spekojnë, që këtë e thonë. Pse, prej mesatarës, nuk ka dëmë asë njerë. Zbën, asë ki ekstremi, në këtë anën, në më thënë, si ekstrem, asë ki ekstremi tjetër. Se ekstremiteti, si edhe ekstremitet, të kundër ta. Për shemëll, dikush nuk i respekton, asë pak, me dhebet, shemëll, më këpëton. As pak, që do më thënë një ofendon djetarët e imamat e muhadithat e këjtë, që nuk i konvenojnë ati, ti, vetëm i ati i banë, ekstrem, që do më thënë shpat, këni pak, ka plot, adhe ki ekstremiteti që edhe nuk banë,
me dhebet për shembull, ne i respektojmë, do t'i respektojmë. A në gjithë thot, mo gati është ngjenja i badet të boje. Më kupton? A në atë gjatë që nuk bën, shembull, më kupton? Veshëm mos e kesh kuptoni këtë. Juve këtë u them, se kuptoni se ne i respektojmë dietarët, me dhebet nuk bën, domethënë bëjmë nga tresa këtë çfarë të thotë. Ama ka disa persona për shembull, të cilët anati ku lili dhe johët diqka të ajme dhe, jo, thot, vetëm kështu, të ishe zbarë, për shemë, në vëllëtanë.